Sezoni veror 2014 është shpallur i hapur nga 1 maji, kur drejt qytetit tonë u drejtuan me qindra turist nga vendet e ndryshme. Optimizmi, shpresat, përgatitjet nuk munguan, si nga qeverisja lokale, ashtu dhe nga sektori privat dhe i hotelier. U organizuan panajire në vendet e ndryshme, duke bërë prezantimin e vlerave dhe kapaciteteve turistike të qytetit tonë. Shpresuam të gjithë se ky vit do të jetë i bereqetshëm, dhe do të ndikoj bukur mirë në mbushjen e buxhetit shtëpiak të atyre që në përgjithësi merren me këtë veprimtari. Por si duket ky sezon pa filluar, po përfundon si ndonjë stuhi e furishme. Me të drejtë kemi tensione të rritura tek qytetarët tan, tek qirradhënësit e banesave, pronarët e objekteve të ndryshme, të cilët për të përgatitur janë futur në borxhe të mëdha. Detyrimet ndaj bankave duhet të shlyhen. Pa filluar fare nga puna dhe duke mos bërë sefte, inspekcionet nisen aksionet e tyre tashme të njohur për të gjithë, duke dhënë gjoba maramendse. Është mesi i korrigut. Ulqini në këtë periudhë kohore ishte çdo herë në shpicën e sezonit, kur rrallë kund është mundur të gjindet një vend më shumë. Tash edhe shtëpiat që janë në shkum të detit janë gjysme të zbrasta, duke mos folur për periferi. Sezon do të ketë, turist do të vinë dhe atë fluks i madh. Mendojnë dhe shpresojnë të gjithë, por do të jetë kjo një periudhë kohore shumë e shkurtër, kështu thot Nehat Xheladini, pronar i ëmbëltores Holiday në Ulqin, i cili thot që 30 vite nuk mban mend sezon më të dobët se këtë. Por sipas zotrit Xheladinit, kanë ndikuar shumë faktor, duke numëruar këtu situatën ekonomike, muajin e Ramazanit, kushtet atmosferike. Në këtë periudhë kohore si pas ti kemi diku 40-50% më pak mysafir se vitin e kaluar në të njëjtën periudhë. Mrenda kësaj periode, periudhe që punoj këtë veprimtari, deri më sot kështu sezon më të dobët nuk kemi pas. Tu janë shkaqet të ndryshme, po mas pari kisha përmendur se që shka kryesor është e një që kohën nuk imi pas të mirë, vazhdimisht një ditë mirë, një ditë keqë, e dita situata ekonomike e turizme që vjen duke ne, pa marë parasysh ose vim prej Kosove, ose vim prej jashtë që punojnë Kosovarët, o shumë nivel të ullët, nuk e di çfarë problemi është, po më duket se është problem financiar që si mjet edhe më pak ka turist, edhe shumë nuk kanë forca blerë se karasho. Kjo do thotë se viti kaluëm me si mjet për këtë kohë në bastë evidencës që ne udheqim, është më pak 40-50% bisedoj për plashtë ka. Ne shofim tu një hapsirë shumë boshe, nuk ka njëri fare mbrenda, është ora 11:30 të ditës. Do të thotë ku do ishte e ullës që të kishte mësapirë, si që jemi mësuar të ketë këtu. Mësashtë në pytje që keni qmime të larta, keni lëvizur me qmime, qëfar me ndonë? Jo, qmimet, për shembul, në që 11 vjetë tu në plashtë vogël, a 30 vjetë punë e këtë bevimtari, që 11 vjetë nuk ka lujt asë një qmim, një kulore e shesë prej aparatit 50 cent, ose prej vitrinës 50 cent, që 11 vjetë edhe ashtu është edhe do tjetë. Ose një ambëlsirë, si ka qenë vite e kalumë, para 2 vjetë e shmimet nuk ka lëvis asë pak. Por, shkak është se njerëzit nuk kanë pare, kanë ardhë musafirë cilët nuk vinë për të kalu verimet, por kanë ardhë për shërim. Të thotë që ma te për i vinë rëndësi shërohen se sa të dëfrenë edhe të vinë si turistë. Ajo është që ne duhet me mendu pak më ndryshe edhe me pru edhe dëni musafir nga dënjohën tjetër që të kalojmë pak më mirë. Kemi edhe gjysme në korrigut për para, kemi gushtin, shtatorin, qëfar prisni? Po ne kretë shpresat i kemi tash në bas Bajramit, ndoshtë të të zgjase më pak, por mendojmë që një 20-25 dit me qenë të mirë, se njerëzit zakonisht e kanë shti
për me kalu pushimet verore në bas Bajrami. Dhe tash, ajo është shpresë e vetme, që me ndojmë deri diku me urin gjallë, që të kena shpresë edhe për vitin e arshë. Ulqini është dhe mbejtet të vendi preferuar për mësafirët nga Kosova. Disa kalimtar rasti anketuan sepse janë orientuar të kalojnë pushimet në Ulqin. Janë të kënaqur me pastërti, mikpritje, siguri. Përgjigjet ishin pothuajse të njëjta. Ulqini, vend i mrekullueshëm, mikpritja, pastërtia, çmimet, siguria, si në Ulqin, në asnjë vend tjetër. Nga vini kështu? Nga Preshjeva. Nga Preshjeva është hera parë vini në Ulqin? Jo, vim shumë herë. Shumë herë. Ku jeni vendosur këtu? Tu jemi në një hotel që tu jemi vendos. Dhe cilat janë përshtypjet nga Ulqini? Nga Ulqini përshtypjet janë shumë fenomenal. Shumë fenomenal. Perfekt. Si ju duken çmimet? Çmimet mirë janë si gjithmonë. Siguria? Siguria si gjithmonë. Nga Preshjeva. Vini shpesh në Ulqin? Po, çdo vit. Çdo vit. Çfarë ju tërheq? Po, vendi më shumë. Vendi? Po. Si jeni duke kaluar? Sa do të qëndroni në Ulqin? Po, sot kemi ardhur, dita e parë. Po. Dhe sa do të qëndroni? Jo, 10 ditë. 10 ditë. Ku jeni vendos? Tu afër. Privat? Privat, po. Sa paguni për një natë, për një person? Ajo, është lirë, shtrejt? Jo, jo, normal, është normal. Më lirë se vjetë. Më lirë se vjetë. Po. Po, në plashë, qadrat, shtratin, si ju duke natë? Njëtë, si vitin e kaluar. Njëtë. Jeta natës të si duket? Mirë, mirë. Novi Pazar. I svake godine? Da, svake godine. I svake godine u Ulqinju. Zašto? Da. Šta vas privuče? Pa šta ja znam? Ovdje je najlepše. Najveće plaže i tako da je najfinije. Nga Kosova. Nga Kosova. Vini shpesh? Po çdo vit vin nga Kosova. Sa do qëndroni në Ulqin? Po minimum e 10 ditë. Ku jeni vendosur? Qëtu në plashtë e vogël. Afër nër xhamin. Sa i kënaqur me çmimet, me shërbimet? Mirë, shumë mirë është. Me pastërtinë në qytet? Mirë është, në rregull është, gjithçka në rregull. Me sigurinë? Edhe siguria është në rregull. Mu për vetëm pëlqen, për arsye edhe vi, çdo vit në Ulqin. Vim prej Holandës. Holande, Holande në Ulqin. Në Ulqin, unë dalëm pak, se e hera parë. Hera parë. Gjithë kalojmë sajtë, po si vjetë të përëvu më hera parë në Ulqin. Dhe cilat janë ato përshtypjet e para? Shumë bukur. Shumë bukur të venë, më të mirë në alesën përjetuë. Jo. Era e parë që nalë në Covid, plashtë vogël, të pytë, erdha. E gjeta, dhe këmi arë, dita e parë, së dita e... Kujeni vendos? Do të shtu apër. Do të qëndroni, sa do të qëndroni? Nga një apë. Si vjetë, tani, era e parë, tani më të vitin e ashtë, misin bëha kini 10 ditë, 2 apë. E shmu se në rajon e këtë. Si u duken çmimet? Çmimet për momentin në Alonja, qëta është e parë, dëmonë nuk është atë, mirë. Nga Belgjika. Nga Belgjika. Po. Dhe jeni orientu të i kaloni pushimet në Ulqin? Në Ulqin. A vini regullisht në Ulqin? Që 18 vite. Dhe për 18 vite, qëfar keni vrejt? Ka ndryshime në Ulqin? Është punuar? Qëtu është ndërtua kje gjamia këtë? Ka ndryshua pak do banesa më të mira, do ndërtit mirë. Vetëm çdo ditë veç më përpara. Duhet shpresuar se sezoni veror do të filloj dhe se do të kemi një gusht dhe shtator më të mirë. Andaj na mbetet neve ulqinakve që të punojnë në mënyrën më të bukur, të jemi një kuqir të mirë, mos të luajmë me çmime, që sigurisht do të jetë një mesazh shumë pozitiv për mësafirët që të vinë përsëri në Ulqin.